Mirëmëngjes edhe një herë për gjithë ata që sapo janë zgjuar dhe janë bashkuar me orën e tyre, pra me orën tuaj, sepse kjo është ora juaj, absolutisht vetëm e juaja. Do të jemi së bashku për të komunikuar drejt për së drejti nëpërmjet dy numrave tanë telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24. Janë dy numrat e telefonit në dispozicionin tuaj, dashur miq, të cilët të janë mundësia për të thënë fjalën tuaj. Pa atë që s'na e mundsojnë politikanët edhe gjatë fushatës elektorale për të na dëgjuar, ne e mundsojmë sigurisht në këtë komunikim të drejtë për drejtë për t'jo thënë atë që kemi shqetësimin kryesor. Vërtet na mbledhin, na thrasin nëpër mitingje, nëpër fushata, nëpër town hall, pra me që i kanë bërë si model amerikan, por a na dëgjojnë? Secili mund t'ia bëj këtë pyetje vetes. A ka diçka që na e marrin në konsiderat kur ja u themi se është problemi të dëgjohet zëri qytetar, se në fund fundit ata vendosin, ata votojnë për gjithë secilin prej politikave. Megjithatë, ja ku jemi, ti dëgjojmë ne shqetësimet dhe sigurisht nëpërmjet nesh, se tani kanë hipur makinave po shkojnë për të bërë ditën e fundit fushatës elektorale politikanëve, kështu që besoj se e kanë te Radio Ora News dhe po na ndjekin dhe mund të ti dëgjojnë të shqetësimet qytetarëve. Në mos vet, stafi kanë njerëz që merren jau përgatisin gjërat gjatë gjithë ditës. Presim edhe telefonatën e parë për sot. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes, Urimi. Faleminderit. Mirë se erdhët. Do ta nis me politik, kam dy çështje. Po. E para e punës është me politikën. Po. Ndëgjova mbrëm ke Krani. Të nderuarin dhe shumë të respektuarin kryeministër. Fatkeqësia më e madhe këtij kombi që të drejtojnë të tillë udhëheqës, të drejtojnë kombin. Pse? Ai po tjetë burë dhe po është me personalitet, ai duhet mbrëm aty në televizion, duhet i për dorheqe. Kuptoj. Po këta janë nga ata njërës që asë kuken, asë zberdhen dhe kuri kritikon. Qaj. Edhe kuri lafdron, ata janë njësoj. Okej. Okay. Kështë e qështë e parë, e dyta, të lutëm. Po. E dyta, po. E kam gritu dhe nja dy herë të tjera për qeshen e Zana Floqit, palatë i numër 10. Është një palatë 6 kaqë. Nga ka prerë pronaria e palatit, ashensorin dhe e përdor për vete. Të lutem, e thame dhe dje, është një çështje që cilën sigurisht duhet t'ia kërkojmë edhe bashkisë në hyrje, siç thash edhe dje, ajo shoqata që është ngritur, pra institucioni i administratorëve, që është një kompani që menaxhon administrimin e pallateve në Tiranë, e ku e ka kodrën e priftit, pallati numër 10, shkoi të verifikojnë, nuk kanë administrim, nuk kanë shërbim, sepse pronari nuk e administron, sipas zotërisë, nuk e administron mirë pallatin, ka bërë denoncim zotëria, e ka ngritur problemin, ju lutem ndiqeni që të mos bëhemi për ditë, pra me një argument kaq të thjeshtë për të zgjidhur, duhet të merremi gjithë kohën. Presim tjetër telefonat, mëngjes. Përshëndetje zotë Patrik. Përshëndetje, mirë se erdhët. Si propagove një fushat madhe ti me ne, edhe ka politikanë për duhon, e pasirun atë vullnetin e tyre dhe po u kërës ishë jam një minatorë që e kam një një dhja problemin për ne premtimet ishin të kota për dhe sa nuk asë një parti nuk e shtrojit problemin e statusit minatorit po shpërblimin e do të shikojnë mësë nesë nga ne minatorit. Çfarë do të bëjnë minatorët? Se ju keni thënë që do të organizohen. Çfarë do të bëjnë minatorët me 25 qershor? Ne do të mos bëhet propagandë. Ne sa do të mund 32.000 minatorë me talur që kanë qenë klasifikuar punë e vështirësisë së klasit parë. Po. Kemi 27 vjet jemi praktikuar nga çdo lloj qeveri që ka. Qartë. Që ne sa ta kemi sigurt, domethënë më 100%, 90% do të praktikim votimet. Pra, për ta përmbyllur që është arsyeja që u çon në këtë vendim. Ju nuk keni gjetur asgjë në këtë fushatë elektorale për minatorët. Absolutisht. Nga asnjë prej forcave politike. Qartë. Edhe e dyta. Po. Pasi kemi qenë të parë, domethënë se gjithë tjerë që ndeshim një demokraci të mirëfillt, po edhe premtimet e zotit Basha, ta duket si pak pompoze.
aje di, aje me do, se si i po. Kuptoj. Njën, për ne njën më të bindëse. Oke, okay. E kuptoj. Përëmtime, ju a keni friken e mbajtjes se premtimet e mëdhaja, sigurisht janë të bukura kur i dëgjon, po problemi është si mund të realizohen, pra ju kësa i druheni, apo jo? Është shumë e vështirë, një ekonomist, nuk e themi se një ekonomist i një fio, të kështu, janë premtime se që thati është shumë, shumë... Qartë. Pa përmaqme, dhe më nuk përbalohet gjitha të mirë, folba për statusin nuk kam aka profilë për të gjë. Qartë, okay. Të falenderoj shumë, absolutisht është momenti, mundësia e fundit që të përfitoni ende votën e minatorve. Janë 32.000, tha zotëria, sigurisht jo 100%, po në një mas të caktuar, ata kanë vendosur që të veprojnë me votë, lidhur me mos përfshirën e tyre në asnjë prej programeve dhe sidomos për statusin nga ana e partive politike dhe mund të kenë sigurisht një ndëshkim me votë të faktorit politik. Është ende dita e fundit sot. Nëse keni plan për minatorët, të dashur politikan, thuajeni se ndryshe do ta humbisni votën e minatorëve. Prezinti i telefonata, mëngjes. Mëngjes, përshëndetje zoti Patrik. Përshëndetje. Sot do të flas për dy çështje. Çështja e parë, njoftoj policinë e shtetit. Nga Dibra, DU-ja dhe PS-ja kanë vënë dispozicion 50 deri në 100 mijë lekë për vot, duke mbledhur njerëzit në Tiranë për të shkuar me votu atje që kanë edhe lënë banimit atje. Po. Unë i di edhe me emra shoferat që janë për të marrë njerëzit me shkuar atje, policia ne t'i zbuloi. Shiko, policia e shtetit dhe ministria brendshme kanë vendosur në dispozicion numra konkret. E keni denoncuar se është shumë e rëndësishme, pra, dakord jam ti denoncojmë këtu dhe jam shumë dakord me ju, por shumë e rëndësishme ti denoncojmë edhe institucionalisht këto veprime, zotëri. Nuk kam numër të tillë one. Mirë, është publikuar media me gjatë, do ta gjejmë dhe do ta themi numrin patjetër. Okej. Okay. E dita. Po. Dua t'ju them të gjitha të një qytetarëve që kanë bërë pagesën për lejet e për shtëpijat, lejen e legalizimit. Të shkojnë dhe të bëjnë denoncimet dhe të procedojnë në gjyq, duke u nisur që unë që kam thënë disa herë që kam bërë pagesën me 17 që është mos 2016. Mfal, shiko, me që jemi te ky argument dhe ka një debat politik lidhur me këtë çështje. Pra që procesi legalizimeve ka ngecur në rrugën mes Aluiznit dhe hipotekës. Çfar gjeni ju penges? Kush është problemi sipas ju? Çfarë ju thonë në institucionet zotëri kur shkonin për këtë punë? Dëgjoj tash ti. Se ja ku e kemi rastin konkret, se flasim në njëherë shumë në teori. Ja ku e kemi rastin konkret, më thoni mua pse nuk është legalizuar banesa juaj? Pse nuk është hipotekuar në fund fundit? Unë të thash me 17 mosh 2016 kam bërë pagesën dhe fatmirësisht, unë pardje e mora. Dhe ati u që dita, zoti Patrik, që unë me 17 mos këmë bërë pagesën 2016 dhe me 24 ishte plotësuar leja legalizimit për ta morë dhe ma majtën 16 muaj pa ma dhonë. Pra, ishte bërë dhe nuk i jepej. Dhe nuk më jepej. Okay. Mirë, kjo është denoncim i rëndësishëm për të kuptuar se pse është mbajtur peng, se vinë ato dyshimet jo elektorale, jo se elektorale. Arsia, kush kova atje më thanë zotri, thanë, ke ardhë shpesh herë këtonës edhe më lujtë në gishtat. Qartë, e kuptova. Unë thanë okay. Zotri, mirë. Unë sëtë koma ka morë, thashtë se më kanë morë në telefon nga drejtoria. Qartë. Nuk e kanë ditur atë, këta kanë kujtuar se ke shkuar me lekët, ndoshta kanë menduar kështu. Okej. Okay. Ky është një fakt i rëndësishëm, të falenderoj shumë për telefonatën. Pra, ti e të bërë prej 14 muajsh gati legalizimi dhe të mos shpërndahet, unë nuk e di se për cila është arsyeja, megjithatë duhet ta shpjegoj dikush të punë. Pse ka ndodhur ky fakt? Presim tjetër telefonatën, mëngjes. Mëngjes, Patrik. Mirë se erdhe, faleminderit. Faleminderit. Ka dy probleme shkurt, nuk ka kopjerve. Dakor. E para, jam rëmë kriminizin që tha për punë reformës për kryer nërësin. Po djali e marrëm e mëse parë 9.4 me informatik të avancume vjetë dhe për e dekdisin durës ndërkohë që vene të punë tironi si më plëshë. Kuj të tregoj reformën e për kryeri? Kuj ka mundë si punë me pare borës dhe qërëtunin shkollën durës se nuk i ndirës në shkollën tironë? Qa?
e dyta. Për punën e pronave, të shpërblinë për ndjekën politikë. Në cilë talen ato që qesin 100 herë listë për të gazeta dhe shkodjes me Kokër Legu. Kokër Legu e 4 vjetë. Shko më dhe lemri, shko për lekë, s'ka lekë. Pëjt për shpërnësime, s'ka si lekë. Në këto janë të mëmë, rrëtët pas për rrëpënori, specialista, nuk janë socialista. Se ti socialista, fjallë sociale, do të me menu për jërësit. Qartë. Falemderit gjithë mirë, t'ju përshëndes. Në fakt, kjo historia e listave është një histori vërtet shumë e shëmtuar. Se i shohim me drejtë, kanë shumë të drejtë njerëzit që ankohen. Sepse kemi 26 vjetë paktën, që i majmë më nun mirë, që vit për vit dalin lista. Dhe më shpërblejen për ndjekurit del një list, botohen gazeta, shkojnë njerëzit paraqiten atje, nuk ka lek. Dalin listat e pronave, do të kompensohen pronat XY e tjerë tjerë, s'ka lek. Majnë llogari bankare Bosch. Dhe këto janë sigurisht kosto për qytetarët, sepse e para njëherë humbin kohë duke shkuar, duke pyetur, duke u marrë me këtë punë, dhe nuk marrin lekët që ju ka premtuar dhe që ju ka detyrim shteti për t'ju dhënë. Presim tjetër telefonata. Alo, mëngjes. Alo? Mëngjes, zoti Patrik. Përshëndetje i dashur, miqërdhët. Të uroj ty, stafit dhe familjes tate, se vetëm për ty nuk ka zgjedhje, se ti zgjidhesh i herë edhe nuk zgjidhesh më për ne. Invalidët, paraplegjikët, njerëzit me nevojë. Faleminderit, absolutisht. Duke na ligju, Tina e shëron atë plakë të madhe. Në përmjet emisionit tatë, unë i verbur nga Shijaku, jam ndihmuar nga një nën nga Durrësi dhe nga një zotrin nga Babroi. Dy muaj fushat zgjedhore, ku su përmenë një herë paraplegjikët, verbrit dhe pensionistët, sikur me na dhonë një limosh. Po tepsia, timoni, kusia, tenxherja, kam arrit me djalin duke dalë për kafe dhe arrishin këta kandidatët duke më kap në qafë, se duke kap në qafë një dvebër ose paraplegjik, reklama është shumë e madhe, një e kapjet e shkretin, bravo i qafë, ku më s'me jadhon votën këtë rallë. Po, se ne nuk i dëgjojmë, se unë e thashë të dje se fola me një zotëri që është paka shumë në të njëjtën situatë si ju, dhe thashë, në fakt janë ata që nuk shohin, jo ju. Sepse nuk do të thotë shohësh pa tjetër, duhet të shohësh. Një jesë e ne. Qërë. Se 24 orë më shohin si ne ata bohen me lujt menësh, po ata i ka zonë sytë leku, neve në ka zonë. Pikesh pra, se për këte e kisha fjallin, pra ne nuk shohin ata. Po, të kuptoj. Okay. Të falenderoj shumë. Pa, për lekët e invaliditetit nga 3 muaj. Qatë. Gjitha. Të falenderoj shumë, absolutisht, edhe një herë, pra, si... Falenderoj, dashur, të përshëndes, edhe një herë. Ka ende ko, keni edhe një ditë në dispozicion. Na thoni çfarë do të bëni, çfarë plani keni për personat e pamundur në këtë vend. Personat në nevoj janë paraplegjikët, të verbrit, familjet e varfra, fëmijet paprindër, gratë kryefamiliare, janë një historie gjatë të moshuarit, të cilët njështë janë pa përkraje, pa mbështetje. Çfarë do të bëhet? Çfarë plani keni për ta? Boll folet për tepsi e timon. Folni edhe njëherë për këta, se kanë nevojë. Keni ende kohë. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mëngjes. Mirëseherët, përshëndetje. Jam një pensioniste. Po? E kam ngritur dhe njëherë lidhur me vitet 93 dhe 96. Po? Çfarë do bëhet? Sepse disa e kanë marrë dhe disa se kanë marrë. Dhe më e forta është ku shkon të pyesësh atje, a e thot bëj një deklaratë thot që e vitit je 94 ose 95 ose të shqoj ke sigurime shoqërore. Pse duhet ta shqojmë ke sigurime shoqërore? Se duhet vi unë vërdal kur kam të drejtën time dhe dua ta kërkoj. Sa mirë vinë kërkojnë ato që duan? Normal. Po pse duhet ta kërkoj? Vi vërdal. Ju, më fal, ju nuk ju kanë dhënë asnjë sqarim se pse nuk e keni marrë shtesën e pensionit, se ju keni dalë me 60%, apo jo? Nuk keni dalë me pension plot dhe keni punuar në një ndërmarrje që po pra, që futet tek profesionet që përfituan rritje të pensionit në të viteve 93-96. Dhe ju keni dalë në 94, apo jo? Po. Dhe nuk u kanë dhënë asnjë sqarim se pse nuk e keni marrë shtesën.
Bëj një deklaratë, plotësoj, thotë, dhe që bëjë ke sigurime shoqërore, tha. Po që pëse duhet ta që ke sigurime shoqërore? Jo. Unë i kam larë halët nga kjo dynja. Qartë. Unë duhet atë që më tako, nuk i kërkoj asë një gjasë, më shumë, asë një pakë. Okay. Jo, unë po kur do që njëri. Ne do të kërkojmë edhe një sqarim, megjithëse zoti Ali Emini para disa ditësh i sqaroi këtë situatë, çfarë po ndodh, megjithatë besoj se duhet sqaruar secili veç për veç secili rast dhe sigurisht tani e kuptoi zonjën që është revoltuar për faktin që i kanë kërkuar këtë procedurë, por më mirë një procedurë sesa hiç. Megjithatë unë i ftoj drejtuesit e Institutit Sigurimi Shoqërore, por sidomos degët në rrethe, ti sqaroj njerëzit, ti thrasin e ti thon, e dashur zonjë, e dashur zotëri, 1 2 3 janë arsyet, ke pasur moshën, ke pasur rrogën, se janë disa kritere se kështu thuhet, doli ministri në atko, fa rriten pensionet e 93-96-s, bëhen barabart me atyre gjermanëve, shaka kjo, nuk është kështu e vërteta. Megjithatë, u tha do të rriten gjitha. Pastaj u ridimensionua pak ky premtim. U tha vetëm për disa kategori profesionesh. Mirë, shumë mirë edhe kjo. Pastaj vjen puna, jo po duhet edhe kjo, jo po duhet edhe kjo. Kur i thoni, kur i premtoni, kur dilni dhe i bartoni këto ligjet e këto vendimet, shpjegojini edhe kush përfiton dhe kush nuk përfiton, se pastaj ndeshemi përballë situatave. Shkon Patriku për të marrë pensionin, thotë pse nuk është rritur pensioni, sepse nuk e di se ka 1 2 3 4 kritere për ta përfituar këtë rritje pensioni. Kjo është shumë e rëndësishme kjo gjë. Presim tjetër telefonat, alo mëgjes. Mirë dhe gjerë, zoti Patrik. Mirë se edhe për shëndetje, falem djerët. Dhe akor që e flasik. Po, me knajsi. Pensionist, minator. Po. Më shëndes, më shëndes atë parafol që ti minator, nga ishte se mora vesh. Po. Me të drejt, ashtu, ashtu, po që që vërteta, minatorët, i kam bështetur veriu deputeti i PS-s për parim SPA-u. I LSI-s për parim SPA-hiu, që ta... Po, për parim SPA-hiu. Po, deputeti i Bulqisës. Ja, nga Koqa si organizator i minatorve këtu në Koqë, kemi biseduar kushe disa herë bashkë, ka të peticion. Po, po, mngjet si problemi, tani shiko që fa ka ndodhur. Nuk u realizua, u mori inisiativa, po mbeti shqirtarve dhe nuk kalojnë parlament. Në të prendë që të gjithdo gjeje. Po. Dhe tani çfarë do të bëni ju? Si do të veproni? Se un tani sigurisht këtyre si që janë tani si kërkojmë do të dëgjoj. Po, ndoshta do t'ja kushtozojmë pak për votën në kuptimin që të garantojnë statusin në shtator, që do të jetë puna e parë që do të bëjnë disa deputet që e kanë premtuar këtë gjë, apo jo? Po, edhe këtu nga Koça na kanë mbështetur prap deputetë në SIS. Po. Edhe Lazina e ka dhënë në shtator. Pikërisht pra, po puna është që të garanci, duhet garanci. Në shtator, në qofse neve nuk na jepe statusi, po? Neve jemi mobilizuar të gjithë që në shtator do mbidhemi të gjithë në Tiranë. Para kryeministrisë, kush do që tjetë në qeveri. Ska rëndësi, statusi është për minatorë, nuk është për asnjë qeveri, cila do që tjetë ajo, absolutisht keni shumë. Të gjithë dhe jemi moshe tretë, kush do të gjithë atje do veni. Okay. Kush të shpëtoj, kush të një gjallë shpile të fejtë. Dakor. Gjithë me probleme jemi. Shumë e drejtë. Ok, atëherë, ky është pra edhe... Presi. Pra, kush të zimit. Kush do që të dalë në krye qeveris, jepet status minatorit edhe paga. Paga, jo pak që është harake, 150.000 lekë të vjetra. Qartë. Ok, të falenderoj shumë për ndërhyrjen dhe sigurisht edhe për përfaqësimin e zërit të minatorëve të qarkut Korçës, se zotëria përfaqëson minatorët e qarkut Korçës dhe sigurisht kanë marrë pra këtë premtim për në shtator. Megjithatë, ajo që thotë zotëria, ashtu siç tha edhe zotëria më herët, pra ka disa pra hapa që do të ndjekin nëse nuk merren konsiderat pikërisht pretendimet e tyre për statusin. Dhe absolutisht është një drejt që u takon. Nuk ka rëndësi se kush qeveri do tjetë, rëndësi ka që të shikohen dhe të vlerësohen realisht minatorët. Edhe një e thash, kemi edhe një ditë kohë, nuk du të kishim lënë gjitha këto gjëra për t'i mbledhur në ditën e fundit, por politikanët si thamë, flasin dhe nuk dëgjojnë. Dhe ky është problemi i madh, koha është edhe për dëgjuar në herë. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mëngjesi. Mirë mëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Mirë, faleminderit, ju si jeni. Nga Laçi, nga komuna e Kushkuqes. Po. Kam dy shqetësime. Po, zonjë. E para për ndarjen e tokës që nuk jemi plotësuar me tokë. Po pse nuk jeni plotësuar?
Nuk jemi në plëcua se e kanë dati masifit qyshen fillim edhe dhe të plëcuojnë, kanë edhe mjetë me pa plëcua ditësët. Jo, se doja të kuptoja, nuk ka si përfaqe më të lira tokë që ju të plëcojni, apo nuk e vëkushuj në zjarë ta nërmarë një prefektura, apo... Kërë jemi në në kuen komunë, por nuk jemi urdhën sotë me ndo tokët. Pra, ju më falë, për sa frujmë keni marrë dhe sa frujmë ju duhet me një si përfaqe toke, pra, dënimet e famshëm? Po, kemi një farë si përfaqe toke, po nuk i plëcum komplet. Po pra, do më thënë, ju duhet edhe sa dënimë ju ka borë shteti për tja u dhënë? Në basë të ligjit 7500, a? Edhe 4 dënimë. Edhe 4 dënimë, oke. I kemë ka 4 dënimë për të marrë. Oke, dakord. Po. Po. Edhe dita për legalizimin e shpia. Jemi një zonë, ku thonë, janë zonë mërëjtër dhe nuk lejon legalizimin e shpia. Si do t'ja bojnë me këto? Po në qëfar zonë, ku ka zonë të mërëjtër në Fushkuqe, se nuk e dhja që kishtë zonë mërëjtër? Kështu thonë na i brazë, që nuk legalizonë, kemë shkua dhe dhja në lejë, në kadastrës lejë, edhe në kadastrës lejë që kam shkua, bële ideal shumë një i të jështëm. Ashtë zonë mërëjtëm të të Jo, mund tjetë dhe pra, futur në ju, sa shpia janë në këtë zonë që pu konsidero ka embrojtur? Po, sa keni, ju keni, si keni jetuar? Keni jetuar për i vitesh, apo janë drejtimet viteve të fundit? Po, 70 vjetë, 70 vjetë. 70 vjetë, pra. 70 vjetë dhe tani pa pritur del zonë e mbrojtur. Po, del zonë e mbrojtur. Na shpia të kemë dhe shpia të vjetra, këtu ka herë me kohë. Po, pra, janë njëtin vënd, pra. Qartë, e kuptova. Okej, mirë të, si qëfar do të ndodhë me zonat, në fakt është interesante kjo, sepse kemi një hindin situatë, falenderoj shumë zonjën, pra, bëhet fjalë për zonat e mbrojtura, janë kategorizuar të shmë disa zonat mbrojtja, besoj do tjetë zonë mbrojtur naturore, kjo, ku fletë zonja, se nuk besoj se është në i zonë në aspektin tjetër historika, por gjithësi është zonë mbrojtur. Dhe ka një problematik për këtë, sepse gjitha zonat e mbrojtura janë ngrirë për momentin procesin e legalizimit. Kemi zonën A në Durrës, a zonën B si quhet, se tani nuk jam shumë i qartë, që është i njëjta situatë. Kemi edhe zona të tjera në parqet kombëtare, gjithashtu është ndaluar të legalizohen banesat. Por në këtë rast është zonja, pra kanë 70 vjet që jetojnë aty. Tani dikush duhet të kishte thënë që dakord, ose duhet të gjenë zgjidhje. Dakord, kjo është zonë mbrojtur, nuk do të lejohet ndërtimi dhe do të transferohen në një zonë pa mbrojtur, por duhet të gjetë zgjidhje. Dhe kjo është problemi, pra që duhet argumentuar edhe nga në institucioneve, duhet marrë njerëzit shpjegohen, të serohen pozicionet në lidhën me banesat e tyre dhe të vendosën zgjidhje. Se thjesht shkojnë në zyra o thonë, apo jo, në zonë mbrojtje nuk legalizohet. Po qëfar do të bëjë unë? A, nuk e di unë. Kjo është pra, kjo është detyra e shtetit, për të dhënë zgjidhje qytetarit. Prezantim të telefonat, alo mëngjes. Alo mëngjesi. Mirëseret, përshëndetje. Lazim nga i fshati të i Vorës. Po. Dëgjoj. Po. E në pojtë dhe në nësim një fjale të pakë sinqetë. Njova më rëmë edhe sot televizor në gazetët për lizoshin për pune bërgjullit e Vorës e shpënda përshëja legët. A i zotëria në Kajmoku, që e ka e, nuk është e fërtejtë. Po, para ma shumë e ndëta simpatizant të LSI-së. Pa kë nuk atë di javë edhe vazhdojnë. Bine ka se ta është ikë në vështë, njënë mushë. Qëfar japin? Japin lekë, në dorë, malë, qëfar ndodhë? Në në shpikon një pak se unë jam shumë kuriozë ta kuptoj se si bëhet kjo. Po, qeveria të mojë masë e fjallë policia e kuatiu që rrugëshën ta, ata i japin parët me të klubët me të shtu edhe në qënë në darë ose në drejkë në përshpijet. Pra, para, jo mille e kështu që farë janë të historitë? Mo, se ka të mos 28 mille e bëj fesë, nuk bëj njëri mille të pare. Nuk e pranoj njëri ima? Mo, se bëj të mille. Oke. Du vend punë e pare. Po, dakord. Oke, denoncimi rëndësishëm ky, absolutisht autoritetet e Ministrisë Brëndshme të Policisë Shtetit shkojnë të verifikojnë pretendimet e falenderoj shumë zotrin nga Vora, nga fshatrat e Vorës, pra besoj se ishte nga Bërxulla, për derisa tha në Bërxull. Do të shkojmë tani në hapësirë publicitare, do të rikthehemi vetëm pas pak, besoj se sot e keni pasur mundësinë, mos u ankoni se si u kemi lënë mundësinë të flisni edhe ju pra që keni pasion për të folur për politikën, që është një herë një javë, do të bëjmë të mundur, me që jemi edhe në fushat
e kemi toleruar edhe më shumë. Por, gjithsesi, edhe një herë, dua ta përsëris, ky nuk është një emision që të kthehet në një hapësirë që të shfrytëzohet për vetëm për politikë. Është emision për të adresuar hallë probleme qytetarësh që politika ti dëgjoj e të reflektoj. Shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak. Ok, jemi rikthyer, jemi drejt për së drejti miq, vazhdojmë të jemi në komunikim në dy numrat e telefonit 04-2344-720 dhe 069-670-24. Është në fakt goxhan nxehtë, jo vetëm thjesht prej politikës, por edhe prej motit, është duke pra ardhur një nxehtë shumë shpejt këtë sezon verë, pra qënë qershor po shkojnë temperaturat deri në 40 gradë, megjithatë ka qenë edhe një muaj i shenjtë, siç është ai i Ramazanit për gjithë besimtarët musliman në këtë vend, të cilët sot dhe nesër përmbyllin pra muajin e agjërimit dhe do të jenë sigurisht ditën e diel, ditën e votimeve dhe në festën e Bajramit, pra dhe do të jenë pra kështu të përmbledhura gjitha zhvillimet e rëndësishme ditën e diel. Do të jemi së bashku në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Pa humbur kohë, mirëpresim telefonatën e radhës. Alo, mëngjes. Alo? Mirë mëngjes. Jam një qytetar nga Mallakastra. Po. Kemi komunikuar edhe një 2-3 herë të tjera ne, po ato problemet që kemi pasur ato herë të tjera po i lëm sot dhe unë mashkak po. Emisioni Opinion Brem, që ishe kryeministri i Shqipërisë. Dhe midis të gjitha tyre që u thanë atje nga shkullaku dhe nga i hoxha, unë kam një gjë, ne kemi qenë këtu punojës të uzinës për punimin naftës në Ballsh. Po. Kemi punuar dhe ndërmarrje të tjera, po është bërë diçka te një 40 vjet punë. Kuptoj. Më përpara, në para domethënë vitin 2013, një pension maksimal ishte 245.000 lekë vjetra, ose 24.500 lekë. Po. Tani ne kemi dalë edhe në pension se erdhi edhe koha. Dhe marim rreth 34.000 lekë të reja. Po. Pa, do më dhe një diferencë për 9.000 lekësh në muaj. Kuptoj. E shë vetë me gjë që nuk qëndronë, do më për atë që kishin, do më nga e biseta që kam gjorë më bramë atje. Kuptoj. Do më kjo është një, unë them arritje, për neve të paka, për neve këtu është arritje. Jo, pa tjetër. Kuptojt fare. Pa tjetër. Gjërat e mira duhet i themi, apo jo? Po, pra ne pa them, ka vetëm edhe që duhet korrigjuar sa duash, unë me të jam, nuk jam se... Po, unë kam një gjë që këtu në Mallakastër, me këtë pushatën që po bëhet tani, është një qetësi absolute ti Patrik. Unë nuk e di tani, thonë jo do bien vota, jo këtu ne kemi shok edhe kryetar partish, kemi unë nuk di na një tani të kesen që u afrohet hidhet të vota për mua ose hidhet për tjetrin. Të them, unë e thashë pak më parë dhe absolutisht e mbështes atë që thatë. Në historinë 27 vjeçare, ky është procesi pra elektoral, pra fushata elektorale ndër më pozitivet, më të mirat që kemi pasur, se nisi me shumë skepticizëm, se ke dim historinë si erdhëm në këtë fushatë elektorale, dhe u mendua se të kishim një fushatë shumë të keqe elektorale, por të themi të drejtën, për aspektin njerëzor, që njerëzit jenë në hallin e vetën, në qetësinë e tyre, dhe të shkojnë të votojnë rehat ditën e zgjedhjeve, pa pasur tensionin dhe frikën se çfarë do të ndodhë, besoj se ka qenë një proces i mirë, apo jo? Normalisht, bile, unë them kështu që është nga më të klasifikuarit e gjithë syri 25 gjithë vjetëve në Shqipë. Ok. Janë, unë në thashë, unë këtu i përshëndes dhe Partinë Demokratike dhe Partinë Socialiste dhe LSI-n, janë, është bërë një fushat aqe që bile ka një marveshje aqe të mirë, midis, sidomos të njerëzit njerë, shumë. Nuk kanë pasione, nuk kanë... E, po kjo është ajo që du të heqim dorë dhe ka ardhur koha vërtet të bëjmë këtë gjë dhe shpresojmë që tjetë kjo, kjo hapi i parë pra për shkuar drejt saj. Bile, kjo do të gjithja dhe për vitet e tjera. Pa tjetër, pra pikisht për këtë po thëmë, për vitet e tjera. Të falenderoj shumë të përshëndes, të uroj ditë mbarë, absolutisht shumë rëndësishme kjo që njerëzit, kur shkojnë të votojnë pa friken se çfarë do të ndodhë. Shkojnë, të hedhin votën, vullnetin e lirë dhe me shpresën se sigurisht edhe votimi edhe procesi të jetë po kaq i mirë sa fushata elektorale dhe sigurisht përtej këtyre tensioneve të vogla që ka pasur dhe shpresojmë të hetohen, të zbardhen plotësisht dhe të vijnë përgjegjësit para drejtësisë. Presim tjetër telefonata, në mëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jam i plaku i Azilit Kallaj. Po. Të lutëm shumë për atë pensionin që kam, dhe të lidhëm me atë gazetare me njerë që ka arsut. Po, të lutëm, po më shpiko pak. Nuk pati asnjë lloj lëvizje se sikur do të zgjidhej problemi edhe njëherë masi u denoncua nga ju në emision, thanë që do të mundsoj pra edhe për përfundimin e procesit dokumentave dhe marrja pensionit gjitha.
Të lutem të lidhem dhe me kryetaren. Okej, dakor, mirë. Mirë, qëndron linjë të kemi numrin tuaj, se tani të them të drejtën, nuk besoj ta kemi mbajtur mend që në atë kohë është zotëria pra që është në azilin e peqve, nuk ka asnjë të ardhur, nuk i shkon. Pati një angazhim të emisionit Bum, besoj e mani mend, u trajtua rasti, u mor angazhimi nga drejtuesit e shtëpisë së peqve në Kavajsh, që do ta ndiqnin detyrën. U fol me Institutin e Sigurimit Shoqërore dhe u kruaj gjithë procedura. Por çfarë ka ndodhur? E kanë harruar. Se këtu të harrojnë sapo të kthesh, sapo të kthej kamera ku rrizin këtyre zhvillimeve të këtyre ngjarjeve, harron shteti. Nuk bën çdo gjë me kamera para, nuk bën çdo gjë, se po të rrim me kamera, do të rrim për të gjithë njerëzit. Është e pamundur, nuk e përballojmë dot. Prandaj votojmë shtet, prandaj votojmë pushtet lokal, prandaj votojmë institucione të tjera, prandaj bëjmë reformë drejtësie këto me radhë, të cilat sigurisht do të na shërbejnë për diçka. Jo thjesht presim po erdhi kamera mirë. Po i the medias mirë, po si the medias mirë. E të mërshme. Presim tjetë e telefonat, alo mëgjës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Mëgjës. Jam një prind dhe kam një problem me këto mësuesi që hy në pun me... Po? Me një diplom fare qesharake, me nota pesa. Po? Ku fëmijë tanë po... Bëjnë testime në klasë të 5, në klasë të 9, në vitë të 3, dhe qëfar për marrin këta nga këta mësues? Ky është një shqetësim absolutisht. Nuk kanë dije për vete, jo me të mësojnë fëmijët tan. Unë të falenderoj shumë sepse ke ngritur një shqetësim jetësor, sepse po flasim për të ardhmen, apo jo, se ne për fëmijët tan presim se çfarë do të ndodhë. Ju keni një shqetësim që nis me mësuesit. Lista apo i Partisë Demokratike nuk duhet të ketë fare lidhje me politikën. Okej, keni shumë të drejtë. Duhet të testohen dhe jo kur ai ka ngelur në provim nuk duhet të vazhdoj punën, ai vjen në punë akoma. Dhe thot do bëj provimin e dytë unë. Si ka mundësi që ai t'i japim mësim fëmijës tim? Po, edhe kjo mënyra e testimit, famërsisht se mund të jetë ndoshta një mënyrë, okay, dakor, me ai duhet të rrihet në shtëpi, në stazh derisa të marrë provimin. Po pra, si këtë doja të thoja, duhet të provuar përgatitja një herë, nuk është domethënë se një provim gjithkusht edhe unë po të më thojnë tani hajde jepi provim për mësues, mund ta jap provimin e dal mirë atje. Po problemi është se unë nuk di asgjë të bëj në procesin mësimor. Dhe ky është problemi i madh. Pra ju keni një shqetësim madhor që po e ngrini këtu, sepse mësuesit, pa ashtu si edhe punojës të tjerë në fusha të ndryshme ku ka shërbim, siç thamë për kopshtet, për çerdhet, se ne e dimë historinë si kanë përfunduar kopshtet dhe çerdhet në Shqipëri. Por problemi është që të ketë një vlerësim të punës dhe të ketë një vlerësim i përhershëm, jo vlerësim një herë në 10 vjet, bot vlerësimi dhe pa i mësusi mund mos shkoj, mund mos përgatitet as i ditë, mund mos bëj as i punë në shkollë. Pra duhet vlerësuar dhe duhet identifikuar problemet çdo ditë dhe jo vetëm një herë me një provim që edhe unë mund ta jap. Edhe një pa shkollë mund shkoj të jap provimin e bëhet mësues për një herë, për një provim, se përgatitesh apo jo. Ja? Po, po. Sepse zoti kryeministri thon fëmijët janë ardhmë jo, po çaj ardhmë janë ata për këtë vend. Absolutisht. Dhe ju keni thatë për të testimin në Mosgaboj bëhet klasën 5 tani, apo jo? Një testim përveç klasës 9. Kanë rezultuar shumë të dobët fëmijët shqiptarë. Po, kur ne kemi një staf mësues të pa kualifikuar, si mund të na dalë fëmijët tanë të ditur? Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Ju falenderoj shumë. Shumë falenderoj zonjë, absolutisht unë menjëherë sigurisht do ta me mbaj dashnim dhe do ta ngrejmë se është një problem madhore. Falenderoj shumë zonjën. Si do të zgjidhet ky problem? Se tani po i testojmë, dakor, i testojmë klas 5 dhe kuptojmë që në 5 vite, 4 vitet e shkollës fillore, këta fëmijë nuk janë përgatitur sa duhet, se dalin mbryl në provimet e klasës 5. Do të thotë dikush, po shkojnë matur, se mirë në gjithë to, po shkojnë matur dhe i gjojmë gjithë prindit duke qarë sot që kanë mbaruar, kanë dalë disa rezultatet maturës shëtërore, sepse dalin për faqet zezë fëmijet e tyre, sepse kanë boshllëqe në periudhën e mësimit. Dhe ky është një boshllëk edhe i emrimeve si çdo zonja, edhe i kualifikimeve si çdo zonja, pra se mësuesit duhet të kualifikohen, duhet të verifikohen. Nuk them absolutisht respekt për masën më të madhe të mësuesve, se janë profesionistë dhe mësues të jashtëzakonshëm. Por ka sa të duash, mund të shkoni me sy të lirë në një bor shkollë dhe i dalloni se kush janë mësuesit që kanë shkuar thjesht për hir të partisë apo për hir të miqësisë që kanë për dhënë mësim në atë shkollë, s'ka lidhje me shkollën. Dhe pastaj bëhen të gjithë të këqij. Jo, duhet i evidentojmë ata që janë të këqij dhe t'i mbajmë ata që janë të mirë dhe t'i mbështesim e t'i madje t'i urrisim edhe rrogën nëse janë të mirë. Presim tjetër telefonata, në mëngjes.
Mirëmëngjes, Petrit. Mirëseardhë, faleminderit. Urime për emision. Shumë faleminderit. Lirë nga Elbasani, jam mora si ashkat për duru për emisionin. Faleminderit. Në një televizor i radio e pa panë. Faleminderit. Po s'keni asnjë problem për të ndarë me ne apo në qoftë edhe në mendim tuaj, do doja ta me që morët për të falendëruar në respekt, do doja të dëgjoja edhe në mendim tuaj. Ne mendim vetë politikë, s'ka, nuk. Po mirë, si e keni parë këtë fushat? E kanë justifikuar atë që kanë premtuar që kanë thënë ta politikan këtë fushat apo? Skandal, skandal, o skandal, e papame, 27 vjetë që apret më nga dëmë. Qartë, oke. Okay. Ashtë e papame, iku në verë, pa në verë, janë dëmë, s'ke. Oke. Okay. Të falenderojët për shëndeset, uroj gjithë mirat, falenderojët shumë për telefonatën e për vlerësimin, rrështë për shëndeset zotrin, vrejtja vjen gjithmonë për politiken, janë shumë largë me qytetarën, me popullën. Kjeni parasysh të gjë për vetën tuaj, për ne në regullë jemi. Presim tjetë telefonatë, alëm gjithë. Përshëndetje. Përshëndetje mirëseardh. Zoti Patrik. Po. Një qytetar nga Vlora jam. Po, me kënaqësi. Si jeni, mirë? Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Dëgjoj, do të ngjerë një problem shumë të madh, në kuptimin e vërtet të ashtu. Patjetër. Siko, në zonën e Kotës, anë si të themte unë, ndërmjet Sevastevit edhe në rrugën, ka plasur një karkalec i madh në kuptimin e vërtet të madh dhe nuk ka lënë më bim pa ngrënë dhe kupton ti e shuan fare. Po, është në vend kush lëvizja, ka ardhur kush se ky është alarmi i rëndësishëm. Siko, kur erdhi kryeministri para 10 ditë zhvajtin plotë, kupton ti edhe makinë e parë ishte në plotë e fundit ishte në Vlorë, kupton ti janë këto probleme asë çau prapanisën fare. Dija. Po, dija apo jo? Po, po me shumë vëmendje, po i shënoj se ky është alarmi i rëndësishëm se siko. Një vllai im, e kupton, investoi rreth 300-400 ulli, e kupton ti këtë. Atë e kanë shuar fare në kuptimin e vërtet. Ore, ne ngjenim me helm çdo ditën atje dhe nuk ke çati bosh. Ndërmjet, shiko, kjo është ndërmjet Kotës dhe Vajzës, e kupton ti, në Bullavar quhet vendi. Edhe është një zonë që nga Peta deri kufi me Veçën lart kështu në atë, që është domethënë një spërkat i vogël opuri dhe e kupton ti atje është shuar dynja. Po deri tani nuk ka ardhur askush as kanë marrë si mas. Asnjëri fare, hiç. Hiç. Qartë. Hiç, ore është turp opuri dhe. Jo, absolutisht. Po e kupton edhe janë kopje me karkalesa çaf tentë un. Është shqetësim shumë i madh ky sepse shkatron gjithë prodhimet dhe sigurisht. Po shkatruar fare mor burrë, kupton ti. Dire, po të marrë adresën e saktë, morë zotëri, e kupton ti, sepse ndërmjet mund të flasësh me krye plakun e fshatit Vajzës, e kupton, Kotës këtu që është qendra kryesore, e kupton. Po, po, e kuptoj. Tani është mini bashki, do të thënë, është një fatkeqësi e madhe, nëse keni në një gazetar. Patjetër, patjetër. Unë të falenderoj shumë, absolutisht me njerë pas këti programi, do të komunikoj me gazetarët ta në Vlorë, që të shkojnë të ndjekin edhe të kërkojnë edhe një informë. Në djerë se në burë, e kupton edhe i kishtë e grirë, fare, e kupton të jam bërë që së më ka zënë jungi të natë gjynë. Shumë jo, pa absolutisht keni të drejtë, sepse njerëzit, të falenderoj shumë për telefonatën, jetojnë me këtë prodhime, dhe në këtë fushatën e kakalecve politikës, keni në sy edhe kakalecëve të vërtet që po bojnë namin atje, se mirë që po turren gjithë politikanët dhe po shkojnë tash për të ndjerë vot ku mund atje. Po njerëzit nuk do kenë çfarë të hanë nesër, se kakaleci ka bërë pra nga Kota, Sevaster, Vajz dhe gjithë atë zonën pra Vërdall kësaj fushë të rëndësishme me prodhime, ta zotëria ka mjell ullin dhe i kanë shku. Pra e gjetëm edhe një tjetër armik të popullit, po ky është armiku i vërtet, sepse duhet absolutisht të reagoj drejtoria e bujqësisë së Vlorës, shkoj të verifikoj problemin, të ndërhyj për të dezinfektuar. Tani janë shkatruar ato, po do gjetur një zgjidhje se mirë ata që përmbytën nga lumi, se kanë ndëtuar shpinë lum, edhe ju kanë mjell arat në lum, po këta që i kanë në vend tyre, në tokë tyre dhe po ja dëmto karkaleci pas një lloj mase marrje se tha zotri para dy ditësh ta do bë tenderi për dezinfektimin e ullinjve. Tenderi kush e di ku shkon, po ullinjt po i grin karkaleci në kot. Ecim më tej, presim tjetër telefonata. Mirëmëngjes. Po Patrik, mirëse po jo Flori. Mirëseardh. Mirë, faleminderit. Po jam vetëm Patrik, jo Flori. Lutem. Se Flori na vjedhin pastaj. Më thon po të jem Florina vjedhin e na marrin çant, lutem se jo. Jem shumë i zgjuar me këtë fushat. Po, pse? Vallai kam qenë demokrat i flas kam qenë. Po që të ketë të bëj lut bashkë me gjithë të tjerë ramën. Që të bëjë për të morën këta. Ana që ta në pomën këta. Ana ka shpëndar lekë më të dy partijë. Se nuk të kam të folë për të lut bashkë.
Të flasim për gjithë, pse? Qëtë kapë, ja, qëtë kapë me letë e ilë. Në vëzët bënë kundër të dy, këtë si Luli, si Edi Rama, po në fëtërë ma e madhe. Pa diku të shonë të te ka mësu të mësë i Ramoni. Ma e me. Qartë. Në qësë të dojë gjithë ma te përsi një vit, të këtë të kënë tërë. Për të të bëra e të kanë vjetë, të kanë vjetë lekë madhe. O, ku të gjithë të legë, hajtë të dhe, na 5.000, ka më dhe e vëjtë, na 5.000 lekë. Që kanë bo këta e, e, u, ku të shkojnë të ha. Po, ku pëndodhë kjo, në cilën zonë është kjo, kjo pjesë? Ja, ja, ja. Këtë janë duke se majnë, këtë majnë ka një e tjilë. Përsi se më së në hyrë mrena. Qartë, qartë. Tërp, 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 tërp. Poblë, poblë s'ka bukë më hongre, tërpë, tërp. Qa këllë kusatë kërë. Drejtë, okej. Të falenderoj, shumë falenderit, përshëndes. Ju është ka vlerësimin zotëria për fushatën elektorale dhe e kishte me dy partit kryesore, mendimi i tij dhe e respektojmë padyshim. Vetëm sigurisht nuk e pranojmë fjalën Florisë, mos na marrin në na marrin peng. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Mirë se erdhë, përshëndetje, faleminderit. Mirë, përshëndetje. Unë kam një problem se në Tiranë kam një çun motre, është rreth 20 vjeç. Po. Edhe ai është me jetu të shtuti drejt në spital. Edhe se nuk është rregull nga mendja vet. Po. Po po mendim bëhet mirë, po mend bëhet keq edhe është me kurim me ilaçin, e kupton? Edhe ti në shpinë se po vjen tonë se motra, e shojmë më ka qenë përpunuar edhe policisë. Po. Në rënë me një dy nduket. Po. Edhe për të cilën nuk dishim gjë sa sekonda gjëra, se që urinu, pa vetë vjen në një lokal, që i shtypë që urinu. Ta një smur me ilaçe, me djona, ke pas. Po. Ai dita bos, dita fshet. Ke pas dish, i kam njëve shtëpia ku do ikës do i bëj të fëlule mamit, pas. Ke pas dish? Po, qartë. I ka thot, "Ju ka djash do ul nga shtëpi, nga pallati do ngjim në shtëpi thot." Ta pret mi se vet kongë pret me biskroje, ku dil çka thon, nga më të ndrysh vetëm që unë nuk e di ti çfarë po vati. Po, po, po. Ai po vetë, si ta më policia, njëri smur me ilaçe, që është duke pesë disa herë. Po. Ke pas dish? Po çfarë tani e mbajnë akoma në polici, çfarë ka ndodhur? Polici, po, diskuza ajo do bëhet më keq. Edhe nuk e di çfarë flas, nuk e di, jam diskam shumë emocione. E dyta është thotë, shkonon edhe ti çon dy bolta, edhe një bidon me ujë, po do vitu për të qenë sot djali. Policia ty. Vitu për të qenë të buzë, ke pasur? Po mirë, nuk kanë familja, çfarë kanë thonë policia, ka kërkuar ni a ka se do të ketë kartel, a ka kartel djali? Mbas motive, çoj mbas motive. Po po mbas. Po mirë, do ta mbajnë thjesht se mund të jetë rrezik potencial për votime, çfarë e mbajnë për deri pas votimeve? Po pse e mbajnë, po do bëhet më keq pastaj. Ai rrezik vjen më shpi. Ai është për shumë gjysmë, ose është, ai do bëhet më keq, do fizon më keq. Të lutem, dakord e kuptova. Të lutem, të nçëndron linj pak, na lë një numër telefoni atë familje sa dikë me të komunikojmë që ta shohim si rast se tani ka një problem këtu në këtë histori. Tani, dim se si ka përfunduar historia e spitaleve psikiatrike në këtë vend, të cilët kanë përfunduar më shumë si qendra ambulatore ditës sa si një qendër ku trajtohen e mbahen personat. Tani, një person, 20 vjeçar, sot një djalë 20 vjeçar, i cili kryen veprime të pakontrolluara, ka probleme shëndetësore, është me kartele të tjera, mban polici. Policia në këtë rast nuk e di, do ta verifikojmë. Është pak në shkelje drejtave të njeriu, se njëri i smur mendor me kartel nuk mund mbahet në kushtet e izolimit policor. Duhet dërgohet në institucion shëndetësor. Dhe të paktën duhet dalë para gjykatës nëse e kanë mbajtur, se tani nuk mund t'i thonë, hajde bas zi, se kshu është në shkelje nëse e kanë mbajtur në paraburgim pa e çuar në mas sigurie. Paktën siç e njoh unë, dhe nuk është se njoh këtë pjesë sepse kam jetë që merrem me këtë punë. Pra, nëse nuk është në mas sigurie dhe nëse e mbajnë në të izoluar në komisariatin e policisë pa e çuar çështjen në gjykatë, më duket se është në shkelje apo jo. Kështu që të verifikohet pak komisariati numër 2, tha zotëria në Mosgaboj. Ecë më tej, do të kemi mundësi të presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mëngjes. Mirëseardh, përshëndetje. Ju flas nga Shkodra. Me kënaqësi, përshëndetje Shkodra. Në lidhje me problemin e shibes votës. Po. Flitet në fakt lekë subjekt. Por, që kjetë tjetë e vërëtur dhe gazetarët indis këti strukturët e shtetit civile më uniform për uniform, këtë ditë me të mrema e tutis dhe mërheshja zjedhore, kjo është problemi, këtë fëllurë dhe janë hinat e natës, hinat. E drejtë është. Besoj që me gjithë këtë medje, vizirë, të njëke, me të rezultatën,
fëmija të moderua e profesionista, kanë mundësi që të zvesh një pesk. Në të bëjnë shemu. Shumë e drejtë. Dhe nesë do të arrinë që këtë lekë që përndajnë, letja morën lekë, se lektora janë ato. Absolutit. Dhe du t'i japim fund kësaj, thashe themnajes, jo jep, jo sjep, jo dha ky, jo dha zda ky. Nëse nuk e provojmë dhe t'i bëjmë sytë katër, media, polici, politikë, kush janë, që t'i verifikojnë, atë më mirë mos flasim. Nëse si verifikojmë dot, ta mbyllim gojën e trim e mos themi kot fjalë pa vërteta. Shumë e drejtë. Si ju bëk i marrë vesh që ikën flamurit banderolat kemi shet të ndërruar, domthonë, ta kanë bënë flamurit e partive hirë në qytet e hirë, ka mos i vërkokës. Dhe këtë të bëjmë dakord. Bëj gjithë bash, të kapi njëri un ti tjetër aty. Ta bëjmë shembull dhe të marrë seri. Nuk zot jep lekë parti, jep lekë parti, nota asnjë jep, nota gjithë japin. Mimir, por ama duhet t'i japim fund kësaj thashë themnajes. Keni shumë të drejtë, pra. Nuk mund të dalun këtu në emision pa parë, pa gjë, vetëm se më kanë thënë një dy veta mua që ora japin lekë, dalet them. Shumë drejtë. Shumë drejtë. Shumë drejtë. Falenderoj shumë. Nesër ndonjë, falë. Merën e lekt dhe vodi e dhe një api zhubje që më mëni. Qartë. E lektona janë. Të falenderoj shumë, e vlerësoj shumë, absolutisht mbi gjitha lektona janë, thotë zotëria, shumë mirë, dhe mbi gjitha, du të kemi edhe pak transparentë, gjithë kjo historia e parave që ndajnë, se vjetë është bërë dhe fushate e letë, pa shumë shpenzime, pra gjithë të para që ndajnë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, du të auditohen i qikë dhe të kuptojmë se ku kanë shkuar, se mund të kanë shkuar edhe në xhepa, pa dashje, gabim. Presim edhe tjetër telefonatë, në mëngjes. Alo, një mëngjesi. Një mëngjes, mirë se erdhët, faleminderit. Jam një krye familjar, me banim në Kamës. Po. Jam invalid, nuk e kam kraun e djathtë fare. Po. Dhe më kanë ndërprerë pensionin që në 2013. Pensionin e invaliditetit? Invaliditet, po. Se? Të kanë vënë në arsye? Me arsye që je i aftë për punë. Si mund tjetë i aftë për punë një person që se ka dorën e djatë fare? Unë nuk e kuptoj, kam që 3 vite gjysë që bredhë zyrë më zyrë. Po qëfar thonë, cila është se dakord je i aftë për punë, po qëfar punë, se në një kur thush je i aftë pa punë, pa kraun e djatë, se ne mesadim me kraun e djatë, ju nuk jeni salaksa, po jo? Që të punëti me kraun e majtë? Po, unë nuk kam farë, kam bërë aksident. Qartë, e kuptaj. Dhe... Sa vite e keni përfituar kempin, zotri? 8 vite. 8 vite. Kam qeni trajtuar. Po. Qumë sa zanë bala. Dhe... Një institucion nuk kanon zyrë që 3 vjetë e gjysë po bëj 4 vjetë. Asë një nuk kanë një muar farë, asë një përgjigje farë. E marë që të jimin që i jafë për punë. Okej, jam jafë për punë. Të me gjenje shteti i punën, qërë punën mund të bëjon që jam me një dorë? Pasajt me heqe pensionin. Asu nuk i dua 10.000 lek të reja që me taj në muaj, dhe të rejgjët dite në shpi. Ma gjenje një punë, që unë kam 2.000, kam 2.000 që duhet të mbaj, ma gjenje një punë që mund të bëjon. Ju nuk keni asë një të ardhë tjetër në familje? Asë një të ardhë tjetër përveç një ndimë sociale 20.000 lek vjetër. Qartë, e kuptohet. I pas jam takuar personalisht në fushat që kanë ardhë, qërës tyre, qërës sysh kanë që vinë në kërkojnë votë ne. Kur më një ko, asë një se ka prek këtë problemin tonë, u kam tonë ja si jam. Nuk dua zhë, vetëm një gjë atë gjë që më takonë, pensionin tim. Edhe rrëtë një shfatat. Nuk e vënëre mungesën e kraut se votën du ta edhesh me dorë, apo jo, edhe këtu shkon pra qmënduria e politikanëve sa vinë ta kërkojnë votën edhe pse ty ta kanë hequr drejten për të trajtuar edhe pse nuk e keni atë kraut që diove për dhe votën fundit. Dhe asë një nuk e ka ka për problemin tonë dhe vinë kërkojnë votët që aftyre është qërë shërë fëtyrë kanë që vinë në kërkojnë votë. Qërë votë të presin nga ona ime dhe nga parefisim, ato, kur më një ko mu me kanë lënë në arres. Vinë kërkojnë votën dhe u thomë jakës jakë problemi im, rrudin shpatlat. Se cili ashe e po ashtë një gabimi ligjit tuk, se unë të zhjithi ligjin atyre. Ligjin vetë e bonë. Keni shumë të drejtë. Pra ligjin, nëse vërtet në rrudin kratat ata dhe ngrejnë supet, po problemi është se ligjin ata e bëjnë, nuk e bëjmë asun as ti.
Që që janë ata që e kanë bërë ligjin dhe e kanë bërë gabim dhe ata janë në tagrin për ta korrigjuar dhe për ta bërë siç duhet ligjin. Megjithatë, nuk besoj se një njeri me një krah mangut, pra sidomos me krahun e djathtë, pra me dorën e djathtë që ka, të jetë i aftë për punë sipas logjikës së punës që kemi ne. Ah, nëse të gjen një punë, ku diun, ata dakord jemi, po mendoj se duhet të gjetur një zgjidhje dhe nëse e kanë bërë ligjin gabim ta korrigjojnë ligjin i dashur. Dhe me thonë registrou të zyra papunësis. Kam që 4 veqë registrou të zyra papunësis. U lodhën nga të zyrat, kur një herë nuk kanë thirë në telefon. Po normal. Edhe shkoj dhe shkoj dhe shkoj. Këto po talë me këtë popull, si dëmos me stresëm në vojë, si puna ime, këto nuk duhet t'ja din fare. Vinë me pak pik turpi, pak pik shtyre, ullin aty dhe bëjnë shtyrat si kur në adun. Drejt. Aman votën. Po çfarë votë presin prej nesh tonë? Çfarë shteti është ky? Na na kanë dhënë jetën, do të ikim natën nga ky vend. Zim ku ikim. Qartë. Unë të falenderoj shumë, vjen shumë keq, absolutisht ky është një apel i madh, është dita e fundit e fushatës elektorale, por kur bëhet gabim ligji dhe e pranoni, pse nuk merrni iniciativë ta korrigjoni? Ju që shkoni të bëni fushat, sepse ju jeni politikanët, ju jeni kandidatët për deputetët edhe deputetët që shkonin nesër në parlament. Shkoni më rthoni, ore njerëz, kemi bëj gabim me ligjin, hajde ta korrigjojmë, se nuk ka asgjë të keq që të korrigjohet e gabuara. Rëndësishme është bëhet mirë dhe shumë drejtë ajo që thot zotëria. Pse kërkoni vot aty ku nuk bëni asgjë për të përmirësuar jetën e njerëzve? Dhe normalisht pastaj është në zgjedhjen qytetarit të vlerësoj apo jo atë që keni bërë ju për ta. Por nëse është gabim i ligjit në rastin konkret, se ku i thuhet njeriu je aft për punë, gjeja më punën. A je aft si shteti gjesh punë? Gjeja punën. Dhe ai është gatshëm punojës, më mirë merr 300 mijë lekë rrok se sa 100 mijë lekë pension invaliditeti. Shumë e thjeshtë logjika. Shkojmë publicitet, rikthehemi pas pak. Mos u largoni, qëndroni me ne, është si gjithmonë ora juaj, Ora News. Pas pak. Okay, jemi drejt për së drejti miq, do të vazhdojmë të jemi edhe për minuta tjera së bashku në drejtim të këtij komunikimi të drejt për drejt për se cilin për jush që ka për të adresuar, sigurisht sot kam shënuar pak gjëra, sepse në kryefjalë ka qenë politika dhe fushata zgjedhore, me një atë, ne do të jemi së bashku edhe për rreth 40 minuta, kështu që pa humbur kohë, presim telefonatat në 04-23-44-720 dhe 069-670-24. Presim telefonatën e radhës. Salam, mëngjes. Mëngjes. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Faleminderit. Baklava, po, Buzi, Serca, Loftinja, Rabie. Po. Ha. Tani, a di që nga ka ndodhër partia? Qa ka ndodhër? E, nga vjen një avion e nga jesë pulla të ngordë, pulla. Si e... Avioni, e jesë për velpët. Më falë pak. Të E keni parë vetë të, ka ndodhur vërtet kjo gjë që po thoni? Po, kemë edhe qëmë tamë, qëmë të tufës. Po pse, qëa po ndodhë? Po edhin pula për qëfar? Ja edhin leprave, ja edhin leprave. Ato, adhe? Velprave, po pse, për qëfar? Për t'i ngordhu, për qëfar? Jo, për t'i ushqyër. Përse i duan velprat, do i mbaj? A nuk e di na i ministri, ku shashe i ministri që i ka këto? E ku gjenë gjithë të pula që i edhin këte e burë? Mos është ai mishi i brazilian që u blokua pulat që vinin... Do të mund tjetë ai, po më duke se një etikete gjetëm ne, po nuk e di. Qëfar thoshte kjo etiketat, Luda? E laja ti, po që gjetë ai gjali im atje, po nuk e kam parë akoma. E, kuptova. Që ja në që mbledhë ata barinda ti dhe përshikojnë dhe pula, ala me të pule. Po të... E ke pasur si të prishura. Po, kuptoj, po, se kuptoj arsyen sepse duhet të ushqejnë dhel pra se ne nuk e di avioni helikopteri. Pra, ne kemi halti mbashtrojmë dhel pra që të vinë t'ju han pulat juve. Kështu foshin njerëzit të gojë me gojë, po nuk e di unë si është puna tani. Që nga shumë interesante kjo histori. Megjithatë, edhe është interesante apo ja, verifikoni. Jo, dakor, do të vim patjetër. Para disa muaj eri një ca mishë ajo në Brazili nga ishe. Po. Po nuk e eri posta ta qande jore, nuk e eri posta, ku t'i gro posta një gjitha tukta. Qa. Ja qa bej. E kuptoj. Po ju ka kryuar një problem kjo, ka kryuar një shqetsim? Dale e tani se... Se ti e di këto, la, a ishë pyllë me disora, ne kemi e në... Se da prishet ajri ne jemi... Qartë se... E ke pasyshin që qa pyllë dhe fillon nga... Mos, me një avion... Ma hiqit e maronë në fasët të premetit.
një avion me pula, nuk do t'i hanë vel, pra do të prishen ato, do të krijoj një ndotje vërtet. Po do prishen, po krijoj një ashtu, për qaj bing që këta? Le që ato të ndotura, të prishura vinë, gjanëm, po nëjse. Jo, jo, po dikush i me pare dhe dy se kontë. Oke, okay, jo, interesant për të investiguar, unë falenderoj shumë, është lajmë shumë i rëndësishëm këtë, falenderoj. Po, pra, se tani, falenderoj shumë, blokohen diku, po ja që u shfitzokan për diçka, pra, oja nxjerrim lekët aty udhëtimit për në Brazil, ska, është normale kjo punë. E falenderoj shumë zotrin që na e denoncoi këtë. Vallaj them drejtën, m'falni se po e bëj kështu si troç betimin. Nuk kisha dëgjuar të hidhim pula dhelprave me avion. Në Shqipëri ndodh kjo gjë, nuk e di. Presim tjetër telefonat, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirësevjet, përshëndetje. Faleminderit. Urime për misionin. Faleminderit shumë. Disa të flasë, disa të thamë pratë së ndarëshin që jetë të ora njës ndarë të elvatare. Po? Po, ashtë i manipulume nga partia së listaj, pëse delë gjithë morë pëse forëtë parë, që ashtë ajo, lo? Mje, do të shojmë nëse verifikohet apo jo 25 qëshorë, shumë e thjeshtë. Dhe pastaj të themi nëse është i manipulur apo jo. Po të na japë drejt vota, dakord, po së na dhe drejt, prapë, pastaj jemi të gatshëm të balafaqohemi me të vërtetën. Edhe i kam gjuhë shumë të partijës socialiste si mburën me njësën janari në to. Ha, njësën janari, njësën janari në këto zgjedhje është parruar fare. Më falë, ti mund tush ka kalu, për nëse... Jo, jo. Ata majë së njënari, ata... Minitate e bënë ka të majë shtatorë. E kisha fjallën këtu që njësën janari në këto zgjedhje është kaluar kështu si diçka që s'ekziston më. Ka kalu, më fal pak, po pse se ka kalu për, e përmendin shumë to në parlament, to kujdes se na vënë të PD-s, na militant të PD-s e bën katë më shtator në bomë dorë. Mirë, mirë, okay, mirë, pa, se je shqyrë zotit po bëjmë një fushat të mirë, mos shkojmë në këto argumente. Falenderoj shumë për telefonatën, ecim më tej, presim tjetër komunikim. Alo, mëngjes. Patrik, mëngjes. Mirë, mëngjes, mirë se erdhët. Desha të klas pak për të përmbyllin e fushatës. Po. Po ndigjoja mitingun përmbyllës të njëri u të mirë të ishë PD-s, të ishë presidentit të Republikës Zotit Bamir Topi, i cili tha për Lulin, për Metën edhe për Ramen. Për Lulin tha, o Lul, ti tha, ke tre problemet të mëdha me drejtsinë. E para, tekstualisht, atë po citoj si shta, me detin, që ja falet detin Greqis. 2. Ke vra 4 protestues kër ishte ministri i brendshëm, në mes të bulevardit dëshmorët e kombit. Ke problem me drejtsin. 3. Me rrugën e kombit që është pambyllur, sepse more raport mjekësor. E dyta, foli për presidentin e zgjedhur, për Ilir Metën, i cili i tha, që është pafalshme që një president i zgjedhur i bën thirrje shqiptarëve të kapin armët për destabilizim, edhe flet në përmitingje, Ilir Meta tha që sikur ka qenë në opozitë, jo sikur ka bashkëqeverisur, siç a bëri Sali Berishës para 4 viteve, që iku një 3 muaj përpara, doli në opozitë e flisë kundër Sali Berishës, edhe tani kundër kësaj qeverie, më thënë ka, sinqerisht, o Patrik, sinqerisht, jemi shqetësuar, më bua, jemi qëtëra thjesht, jemi të qetësuar kur një gjojmë që një president i vendit, një president i vendit tim, Ilir Meta, i bënd tire shqiptarve, kapin armët, dhe më thanë, ato të liseis kapin armët ku në pjesët tjetër shqiptarve. Po, o prokuror, o gjyqtar, përse nuk fillon ndjekja penale për këtë president që bënd tire një pjesë shqiptarve të kapin armët ku në pjesët tjerë? Po, parlamenti, pse nuk më lidhe të shakojme një herë këtë njërije të Ilir Meta si president? Më falë, nuk po bën thirrje, o zoti Patrik, nuk po bën thirrje një fshatar, një çoban, për destabilizimin e vendit, po bën thirrje një president, më vllai dashur. Kuptoj. A keni dëgjuar ku në botë që një president i botës të bëjë thirrje qytetarëve, një pjesë qytetarëve kapni armët kundër qytetarëve të tjerë, o prokuror, o gjyqtar, o shqiptar, ku jeni, zgjoni? Qartë. Ku kriminalet të mos jenë më në kryet të shtetit? Okej. Okay. Të falenderoj, shumë falemderit, është mendimi gjithë se cilit, ne respektojmë dhe e vlerësojmë, pa dyshim. Presim tjetë e telefonat, alo mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë serat, ju përshëndes, falemderit. Mirë, zoti Patrik. Mirë, falemderit, ju si jeni. Mirë, falemderit. Po. E zoti Patrik. Po. Para do kosh,
tu koman ku për dëgjona shumë realitet. Për drita, edhe më kanë fut në burg, edhe më kanë lorë me i paguë. Qartë. Mas një kohë edhe ty, ty kanë shumë, shumë ai faturu që ty të kreu që unë jam fajtor. Edhe më bërë me i paguë edhe ato, anë amra pa qanë ato lek. Pa? Po ata edhe i rezik, një ati mas viti tri, edhe më disgruja së interesu kush në shpital me nimin ma të vogël. Edhe më patë e thonë që janë një akush shumë e rëmë. Po mjë më zoti Patrik, si ka mundësi si në tërmë të të qia mi kanë banë që si jam i ngopën me i këtu në fundë botë, që së në hanë me pasë vëmë ku me i vetëm prej këtyne. Si ka mundësi me i ku i gjënë numrat e telefonit me thonë si e zoti person. Ha, dhe vota. Po, ku i gjënë numrat e telefonit me kërku në imë për vota. Vetëm i kjëmë të ashtë më ka... E, po kjo është vërtet më e hidhur e gjithë sa historie. Ju keni drejt, unë kur thash, keni ngritur një akuzë të fort atë kohë, kur folëm bashkë, e kisha fjallën vërtet që të kuptonin se qytetarët në të vënd nuk është se janë pagoje pa verë, se këshu nështë ta këshu kujtojnë ta. Po kjo është edhe më ironike, prajsh, bas gjithë tyre të zezave që keni provuar dhe nuk keni marrë asnjë zgjidhje, telefonin e gjenë dhe bëjnë sikur s'ka ndodhur asgjë dhe thonë, e, do ma japësh votën mua se unë tani shumëzoj me zero ato që ka ndodhur, se tani do të cilë parajse në ty. Po që fa parajse do të cilë në ty, kur t'ka ikur gruaja, ke paguar miliona lek për faturat e energjisë që nuk kanë qënë tue atë tjetje me histori, pra kjo është një histori vërtet tragikomike në këtë vënd. Po e zhojnë mërë, si zhojnë numërat, si e zoti person, si e një ajni mirë, i do më votat me që fartë ftyrë mërë, i bëjnë të marina mërë. Qartë, qartë. Kjo pashtë, kjo është politika që do të votojmë pas nesër. Unë do falenderoj shumë dhe uroj vërtet që histori të tila, se zotëria ka një histori shumë të gjatë të vështirë në përbaljen me, po e që e me shtetin, nuk e di, pastaj edhe me historit njërzore që i ka ndodhur, por që gjithat ka në ardhur si pasoj e mos vëmëndjes, e mos angazhimit, e mos qajes kokës shtetit, atë institucioneve, atë njërzve që përbëjnë shtetin, atë politike, se këshme rralë. Presim tjetë e telefonat, alë më gjësë. Më gjësë, Patrik. Më gjësë, zonjë. Ta një burin, ka kam thënë, kam marrë një atërë këtër herë, kam thënë që ka dalë me 95 në po. Të gjithë shtesat i kanë mërë burim, halot, atiron të asë korupcion, le përre gradin shtesat e i mërën vëtë në buritim një, 150.000 lek. Më falë, ku ka punuar dhe njërë, se tani janë shumë raste që i kemi këtë problem... Ka punuar në minjere. Në minjere. Dhe në qa moshe ka dalë në pension, se nuk e din, se ne u munduam të asjaronim me zotin Ali Emini, po do të kërkojmë edhe njërë ndim zotit Ali Emini, po tani mbetet pas zjedhve ta diskutojmë. Ka dalë në 60%. Po pra, po dakord, po në qa moshe ka qenë ku ka dalë në pension? 25. 25. Mirë, se... Po mërë ta që të shtetje tëre. Qartë, okej. Mirë, do munduami edhe njërë të ludhëm se zoti Emini i sjaroj, por sigurisht se cili ka specifikat e veta, unë e kuptoj zonjën që ka një problem, por është specifike, se cili ka specifikin e vetë, se dikush ka problem moshën, dikush ka vitet e punës, dikush ka atë pjesën e rogës, pra si ka qenë rogë ullet, rogë mesme, rogë lartë, si kanë qenë verifikuara, ka qenë, pra janë disa detaje që në një komunikim telefonik nuk mund t'i sjarojmë. Dhe zoti Emini është shprehur i gatshëm, ashtu si gjithmonë Instituti Sigurimi Shoqërore, për cilat i falenderojmë zotin Hado, zotin Emini, gjithë njerëzit që punojnë në drejtimin e këtij institucioni, flas gjithmonë në komunikimin me ne, janë shprehur të gatshëm ti mirpresin njerëzit aty, ti sqarojnë dhe secilit rast japin shpjegimet specifike për punën e qoftë rritjes pensionit, qoftë për vitet e humbra atje e tjerë. Kështu që është shumë e rëndësishme të shkoni të kërkoni informacion atje. Nëse nuk gjeni, pastaj dakord jam. Hajde të ngrejmë zënën e shqetësimit. Por në paktën në respekt të marrëdhënies që kemi pasur me këtë institucion ne kemi gjetur gjithmonë një shpjegim dhe një vlerësim të drejtë të problemeve të ngritura këtu. Ma pastaj sigurisht zgjidhjet mbeten gjithmonë në bazë të asaj çfarë ofrojnë letrat, dokumentat, provat e tjerë tjerë që ka secili. Presim tjetër telefonat, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Patrik. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Shëndetje. Shëndetje, faleminderit. Unë si qytetar i Republikës, njëkohësisht pensionist dhe i pengesur politik, nuk mund të heshtë përballë këtyre realiteteve të trishta që po përjetojmë këto ditë me fushatën që përgjullohet dhe avdhe unë tonë. Dakord, jam. Sigurisht që më bërëm dhe gjuam me shumë dhe mëndje
intervistën që dha kryeministri i Shqipërisë, top i sopshëm se nesër nuk diet. I cili tha se nuk dinte se sa borxhe kishte marrë nga FMN-ja. Ishte shumë e çuditshme dhe unë përshëndes atë ata gazetarët që lënë në pyetje. Ishte shumë e çuditshme kur ai thoshte se kemi ngritur pensionet dhe rrogat me lek borxh. Ja që unë si qytetar i këtij vendi dhe moshë e tretë nuk e dinja që merrshin lek borxh për të ngritur pensionet. Nuk i dua unë lekët e pensionit të zoti kryeministër, i them nëpërmjet jush, me lek borxh. Absolutisht jo. Unë dëshiroj të ta shpjegoj rritin dhe lek borxh nuk dua. Ai tha se çdo shqiptar, para ta gazetarët, ka nga 5.000 euro borxh. Pes veta që jam unë, i thonë 25.000 euro borxh kam unë. Imagino të ashtë edhe 30 milion, zotri. Po gjitha e naftë që derës dhe malakastë, ku vete e mo, zoti Patrik? Po nafta, po dritat, po uj, po drut, po gjithë shka, po kromi, po nikeli, po gjitha. Florinë, ore ku, atje në Rubik, është një fabrikë, ishte një fabrikë, që provodhe 100 kg florinë në vitë. Po ku vete gjithë kjo pasëri, jo? Unë i drejton intelektualve të deshë shqiptarë, dhe juve, si stacion televiziv, shumë i famshëm, kur a i shefi ju e sërët të personalitete shumë të dodatë të Shqipërisë aty me emisionat të ndryshme. Ma për që bënë kërë inteligentë, kokë e inteligentë, truri Shqipërisë, ka bënë zënëm? O zëpri, po si ka mundësi që një popull, një popull si populli onë të tjetë fukara? Si ka mundësi që 86% të Shqiptarët doan të ikin dhe të ikin si to dhe po 150 vjetës, ti e dhe që një kotejnë edhe ikën dhe mërvejnë Blegrin 2-3 herë. Edhe sot kështu është, edhe sot kështu ndonë në vëndin tonë. Ate në pëse, ka për pokër, e do votën a i. Do votën që në vjeri. Ok. Unë të falenderoj shumë, absolutisht është e dhimbshme dhe të mendosh gjithmonë duke i qëndruar asaj siç unë nuk e kam ndjekur dhe nuk e di nëse është kështu vërtet, por është e dhimbshme që shqiptarët të marrin pension me lek borxh kur kemi një vend që na e ka bekuar Zoti me gjithçka. Thjesht do të ca njerëz të mirë ta bëjnë, ta ndërtojnë të vend. Presim tjetër telefonata, mëngjes. Mëngjes Patrik. Mirëserët. Përshëndetje. Faleminderit gjithashtu dhe ju. U kisha një vredje të vogël për ty edhe një shqetësim timin. Pa tjetër. Kam gjuhë pa ata kohësh ke thonë që kam pas mundësi të hiki nga Shqipëria dhe s'kam hikë. Për mu duhet të kishe hikë. E dyta. E, pas kam bërë këtë gabim, që të bëjë? E dyta. Po. Unë jam e shëferi ma unë se të kam marë për mbi kalimin e Dumanës që shkon të Titanic. Po, drejt, drejt. E ka hapë policia rrugën pa ata kohësh, kanë dalë dje në kanë kësy. Indjetro, jëmë, nuk në kanë lënë me u kësy, po indjetro ishin e sa metra me maune, Patrik. Po në fakt, kjo është denoncimin nësishëm se policia, në momentin pas emisionit, them të drejten, morën vetë, dhe u interesuan përvajsus të policisë për këtë njëjarje. Të them sinqerisht, pas i morët ju në telefon, kam pasur, më kanë kontaktuar. Dhe, jo kam shpjeguar problemin... Du të bëjnë i thirje. Po. Orë të tri, blokoj rrugën farësh. Blokoje farës e mos fundë. Hiqe si alternativë qarkullimi atë, nëse nuk gjendet dot zgjidhja me atë lokala pronarna çfarë është aty, nëse nuk gjendet dot zgjidhja, jo, e kam fjalën kështu. Europa, ka edhe emrin Europa. Okej. Gjon. Dakor, atëherë thirrjen për policinë. Pra, mbyllë fare, mbyllë është edhe ti, mbyllë. Mbyllë, mos fundëm të bëhet. Jo, po, mos krijohet edhe konflikt, se kjo janë konflikt tani. Policia thot, rruga është për të kaluar ju dhe ka ndërhyrë një herë për të zhbllokuar. Dakor, të falenderojmë policinë që e bëri këtë veprim. Por, çfarë ndodh tani? Ja bllokojmë prap dhe ju jeni detyruar të theni indjetro. Krijohet konflikt e para. Krijohet konflikt e para, një herë se ju do konfliktoheni, se dikush reagon, dikush nuk reagon, po do mund të krijohet edhe konflikt. E dyta, di çfarë do të thotë, të ecësh me maune indjetro dhe dalësh në autostradë? Se... I shire ca metro. Qartë. Pra, bëj lëgërit. Mëllë e fare, mëllë e bimë, kërë në fundëm jetë në qendër të mamurësit. Oke, okay. Atër, drejtuzit e policisë që kontaktuan para disa ditësh kuna morët ju dhe në ngritët të shqetësim, unë iftoj edhe njëherë të kontaktojnë në shkënda gjenë zgjidhjen, të gjenë një zgjidhje përfundimtare, falenderoj shumë zotrinë për telefonatën.
ta gjejnë zgjidhjen përfundimtare. Ose thonë që këtu nuk kalohet më, dhe shkoni bini, dilni në unaz të poshkrujes, ktheuni, shkoni, pastaj ikni te fabrika e çimentos, ose gjeni zgjidhje se nuk ka lidhje. Mbas ai ka drejtë ai zotëria që nuk lejon aty, se mbas ai ka pronën vet, po ta gjej shteti zgjidhjen. Nuk i takon drejtuesve të mauneve të shkojnë të zgjidhen, të krijojnë probleme, konflikte as aty që ka aty objektin, nuk ka arsye pse të zgjidhet kur është me më mundshmja është në hyrje shtetit, përcaktoi se kujt i takon, kujt i takon e drejta. Fal. Ka një ngjarje që vjen nga Durrësi në këtë moment, shpresojmë të jetë diçka izoluar, po ka një shpërthimi të një lëndë plase pranë një zyre elektorale në lagjën numër 18 në Durrës, është lajmi i fundit që vjen në Ora News, shpresojmë të jetë një ngjarje papasoja dhe të kemi sigurisht një ndërhyrje të shpejtë policisë për të evituar çdo lloj problemi. Presim edhe tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Alo, mëngjes. Atë të zhduket në faqja e vetë të tërë, se po na ka punë këtë vonë. Se i ka të vjetë në kjeverisje, e gjithë berishën e zhjetë vonë. E gjithë pa që lombi, do kështë lombi të sigur, e u shkëpët vajtë me dhe. Po të rëmë kabime të edhiramës të ka bërë. E dhjë se si e dojë. Kuptaj. E do me bërë e duft me poplit. E me më armatosëni. Ok, mirë. Dakord, falenderoj, falenderit që telefonuat, sigurisht në ju lutesha, t'jemi më gjak ftoft edhe kur vlerësojmë, sigurisht të gati kritikojmë edhe themi qëfar mendojmë, po pa ofendime dhe pa gjak nëzëtsise, në fund fundit nuk na shërben asgjë. Presim tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Mirë, Patrik, mirë, mirë falenderit, ju si jeni. Falenderit, mirë se erdhët. Jam një banor i Rrëzhvullit. Po? Edhe kemi problem punë e ujtit, u bon ka 4 vite, që paguim regullisht edhe jemi shumë problem. Plus sa kohë ka që ka probleme me ujnë? Sa, se 4 vite ju e... Lagja balve, lagja tunelit, Rrëzhvulli, ka 4 vite. Pra 4 vite që keni probleme? Sepse gazetari jo në Durrës, më dëgjo pak se për në Durrës ka gjithë ndaj probleme. Kontaktoi me ujësjellësin dhe tha që ka disa probleme që janë krijuar për shkak të punimeve që po bëhen, por nuk besoj se kanë zgjatur 4 vjet punimet në 1 sekond Patrik. Po. Kan hapi linë 3. Po. Edhe e kanë dëmtuar edhe dietrën. Po. Pra, do të thënë ereja nuk ka sjell akoma ujë, ndërkohë që është dëmtuar edhe dietra. Po pra. Nuk është lirë. Qartë, kuptova. Kurse pak të në tronë një gazetar verifikoje se ne... Okej, okej. Në fakt po meren me qështin e ujt në zonën e Durrësit dhe jo vetëm, se kemi edhe probleme në Tiranë dhe janë duke marrë gazetarët tanë, por faleminderit juve, faleminderit shumë që i denonconi, por kështë problemi se thash, gazetarë jonë në Durrës kontaktoj u silë, se në thanë, po ka problemet voglet cilat po i regulojmë, po ja për të fa ka ndodhur në Rrëzhbull, po i them edhe gazetarët tonë në Durrës, por edhe u silë si të Durrësit. E keni bërë linjën e re, shumë mirë, bravo i qoftë, po nuk e keni vënë punë as tren, ndërkohë që keni hequr vjetrën. Si do të jetojnë ta, 4 vjetë të zgjidhej problemi, nuk mund të rinë 4 vjetë duke pritur ujnë e pishëm. Presim dhe tjetër telefonat, alo mëngjes. Alo mëngjes, Patrik. Mirë se erdhët, përshëndetje, faleminderit. Mirë se gjerdo. Po. Bërë për shtypje më o ma imi tiku për mbyllës e tyve partive, parti socialiste, po. E që në musët e sheshin në karrike. Vërë rejse ka 3 metra, lakë musën të buzë të te për këta njësit e disa tjire, këte marë të arrobë me ato të fiskantë dhe me listë. Po. E bëjmë për qenë, o, hajde, se kimi miting. Atë mitingu me tërgu, jo me thonë që rezultate shka. I kanë që njëzmi dhe gjë që s'kanë bukë me honë, nuk ka një shërbim për rrugët, për ju si atë jenë papik ujdi për këta zonë për rratë tironës te. Qartë. Nuk e di që të them, nuk e di që të them kjo lëmeri. Mi kriminisë që ajo vetëm për të qunë spital. Okej, mirë. Falenderoj, falenderit për telefonatën. Eci më tej, presim tjetër komunikim. Okej, presim telefonatën në radhë. Alo, mëngjes. Alo. Përshëndetje, mëngjes. Përshëndetje. Djova një zotëri. Po. Që thojte hudhin pula me avion. Po. Ai... Duket të sjetohet në Shqipëri, që di nga jetoga. Nuk e ka të gjukët pushatën e vakcinimit kundra atë përbimit, kundra dhejtë prave, që i hidhe të ushqim dhejtë prave. Mimo, dakor, tja, po ja sjerojmë.
Jo, asun fakt nuk e di nëse ka pasur një fushatë të tillë, nuk e di se është lajmëruar. Jo, atë është përmendur me mira letra nëpër shkolla, nëpër dyqane, nëpër. Mirë, dakord. Është. Pra mos shqetësohet zotëria në buzë të Tepelenës sepse po bëhet për nuk duan prek ato. Ato janë filmuar, janë. Ah, okay, ky është mesazh më i rëndësishëm fakt. Falenderoj shumë. Kujdes pra banorët që konstatojnë këto pula që hidhen nga avioni për dezinfektimin e dhelprave. Të kenë kujdes sepse këto pula janë të helmatisura, mos pra mos i lejoni as kafshët ti përdorin apo jo. Janë të vaksinuara kundra turbinit. Okej. Okay. Dakor. Falenderoj shumë, e vlerësoj shumë të ndërhyrjen tuaj. Shumë faleminderit. Pra, ja u zgjidhe enigma. Faleminderit shumë. Se në fakt ishte e çuditshme pak, por ja bëhet edhe dezinfektimi edhe luftohet turbimi. Gjithsesi, shpresojmë që të mos ketë pasoja. Kujdes, pra, du të kenë edhe, nështë ta në këtë zona nuk ka shkuar do të lajmërimi dhe sinjalizimi për problemet që mund të konstatojnë banorët në këto pulat, sepse janë të helmatisura ose të vaksinuara kundër tërbimit. Kujdes, mos i përdoni për kafshet e tjera. Presim tjetër telefonatë, mëngjes. Alo, mëngjes. Mëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Unë jam motra atit të zotrisë që foli më parë për motrën time, që është nga Tirana që është rrisuaj çune. Po, për djalin, 20 po. 20 vjetë, ne gjithë të familje jemi shumë të mërzito për atë, se t'ishe normal, ne nuk dëshim shqesu ka shumë. Jo, absolutisht, kam djalin, me që morët, unë falin, të lutem shumë. Jam shumë në foli vlajim, po nuk i ka thonë gjitha. Po pra, se pra ne, u të falendroj shumë që morët, sepse duat ju bëjt disa pyetje për të kuptuar djali, sa ko ka që është ndaluar. Djali ka një javë. Një javë që... Ditën e marë del në gjyqë. Mush 10 ditë ditën e marë del në gjyqë, po, i kanë prej flet arrestin. Ka pasur mas, i kanë dhënë mas sigurie, se 10 ditë si e kanë bajtur. Pa mas sigurie, në ka dalë në gjykatë për mas sigurie, djali, zoj? Nuk e dita që motrës time, po ajo nuk flet vetë do të sepse është shumë smurë, është smurë nga djali. Djali është arrestuar... Se ka pasur denoncim nga pronari lokalit që thanë që ka... Ato motra ime ka shku atje, ato i kanë thonë nëse kena denoncu vetëm kamerat, kujdon se ka urinu, më falë për shprejnë, se vjetë dhe turp që përflas, ka urinu aty ke dera një dyqanit. Po. Për këte është ka vetëm për këte. Edhe një gjë tjetër, e kuptova. Dakor, jo, se të komisariati numër 2 thatë, apo jo, në mos gabon. Komisariati numër 2, motra... Dhe një gjë tjetër, është me kartel, djali, të lutem, është me kartel... është i smur, ka qenë ke 5, a 3-4 e shtruar... Pra, është me kartel, për derisa ka qenë i shtruar të spitali numër 5, i bje tjetë me kartel. Dhe policia në këtë rast, besoj se ka informacionin e duhur për ta trajtuar si, jo si... pandehur normal, pra që kryen procedurat matë se besoj në izolime dhe nuk është vetëm atje në qelinë, nuk e di, ka njerëz të tjerë në qelinë, si pas informacionit që keni, si është izoluar? Motra ime tha është vetën farë në zonë. Ok, dakord. Edhe i tha motrës par dje, i tha, dvit ju për cilë mami, i tha me edhe babës vetë, dvit ju për cilë, te imagino, nuk për cilët njeri unë burgë, pa aqë e ka i, dvit ju për cilë, tha. Me jetë, ok. Dhe mishin e vete heq me briske heq mishin lëkurën, pa pa okay. Vedie. Ja an komshit të komplet dëshmitar se si është ai. Okej, okay, të lutem. Nuk e di nëse zotëria vllai juaj la numër, regjia la numër. Okej, okay, që t'i kontaktojmë dhe ta ndjekim rastin sepse në fakt janë disa procedura që besoj se policia duhet t'i ketë parasysh në këtë rast. Një person me kartel shëndetësore, pra kartel nga spitali. Tani këtu njerëzit po bëjnë hatan e krimeve dhe nuk i mak kush 10 ditë në polici dhe për t'i quaj atje. Pas ka urinuar në derë një dyqani, ja u la, u pastrua, qojnë i izolojnë në institucion shëndetësor, jo në qeli. Në faktën, kështu du të vendosë gjukata, po prit sa të kalojnë zjedhje tani. Të martën do të shkojnë në seancë, pra 10 ditë i kam bëllur në qeli. Pra, ndërkohë që gjykata duhet vendosë shumë shpejt për raste të tilla që të shkojnë në qendra të përshtatshme. Nuk mund të mbahet në qeli para burgimit në komisariat, një i smur mendor. Shkojmë në publicitet në këto momente, do të jemi pas pak në minutat e fundit, kështu që qëndroni me ne me Ora News, në Channel One vazhdon programi me edicionin e lajmeve, rikthehemi në Ora News në Radio Ora. Okay, mirë kthyer për 7 minutat e fundit, mësisht presim 3 telefonatat e fundit për sot, pa unë bëko, presim atë që është në linjë, të momente dhe jurojmë mirë se ardhin. Alo, mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zonjë. Përshëndetje, Patrik. Përshëndetje. Urime për emisioni, se u kapim dot, kemi kaj dit. Faleminderit, ja, ku jemi sot, drejt për zdejti. Tani na Kuçova ju flasë, na Kuçova. Po?
Kam qenë në punë 23 vjetë mundinit mekanikët Kuçovës. Po? Dhe kam dalë pension në 25/7/2016. Po? Ta një alë petroli në më është problemin e 2014. Pra? Nuk në e dalë se ta që keni dalë pe juqit dhe një pension. Si o në unë do në pension 2016? Si nuk më ta kështë problemin 2014 ma? Pra, kthehet mrapa, alë petroli kthehet mrapa në kohë për gjetur se... Nuk u takon se i keni dalë pension në 2016, e kuptoj. Po tani do në 2016, po 2014 u kam qenë në punë, 2014-2015. Sa është detyrimi që s'u ka dhënë? Sa, një rrog sa është? Një rrog të plot. Po. Të tërë e morën, vetëm ne që kemi dalë pension nuk në takon. Vajtëm të ishën të logaristë, zi mekanike, sa që ka ardhë me shtirë nga petroli që i ke dalë pension. Po që nuk në takon, në 2014 kam qenë në punë. Po, normal, dhe keni kontribuar barabar me gjithë të tjere, që nësi ka nëse në 2016 keni dalë në pension. Po, kaq keq është Al Petroli pa për një rrog të pensionistëve është keq kur ka gjithat naftë që po e menaxhon po e sjell vërdall. Po problemi tonë ka marr di kushtet, ka mundësi se ne kemi qenë në punë, unë në shtator 16 do ndal pension. Okej. Okay. Mirë, atëherë ta kërkojmë një verifikim Al Petrolit, jemi publikisht dhe sigurisht edhe drejtuesve të Al Petrolit ta sqarojnë çfarë ka ndodhur me rrogën e 14 të punonjësve që kanë dalë pension më mbrapa në 2016-ën, pra është një shpjegim që duhet t'ja u japin të paktën të dinë edhe këta se ku kanë shkuar. Dakord, mëse nuk është hataja madhe për një rrog, por është çesharake të t'ja mosh atë të drejtë, thjesht për faktin që kanë dalë pension 2 vite më pas. Ç'kuptim ka kjo? Tani nëse është keq për rrogat e 13-at të punonjësve të Al Petrolit, kjo kompani atë dalet thotë që jemi keq për lekë edhe qytetar mos u ndjeni se do i marrim to lekë për vete. Presim edhe tjetër telefonat, alo mëngjes. Mëngjes, zoti Patrik. Mirë mëngjes, zonjë, mirë se erdhët. Desha të ndi qka për politikanën, për këto deputetët tanë, që kanë për çdo problem që nuk i apin do të përgjigje, na thonë që e ka fajin sistemi. Po kush e krijoi këtë sistem? Ne vujtëm 50 vjet me sistemin e komunist. Ta shti prap sistemi e ka fajin? Po ato e kanë bërë ato sistemi, që përpysin popullin që i voton ato. Shumë drejt. Populli voton kot, ato e kthejnë kushtetutën, bën çdo lloj ligji si do vëjë qefi tyre. Pra, tash i thonë ka fajin sistemi. Ky në fakt nuk duhet qëndroj fare si justifikim kur këta mblidhen dhe ndryshojnë kushtetutën. Imagjino se çfarë imagjino se çfarë bëjnë sistemi dhe një ligji që shkon pastaj Po, del zonja Mosika në një televizion edhe thot që ne nuk bënim dot dorëheqje sepse në bazë të sistemit të kushtetutës të 2009-s a 2008-s çfarë thonë? Që kremi, qeveria nuk binte sepse këshu është bërë sistemi, këshu e më bërë ligjet në kushtetut. Po qa janë të prava, mëse na qmenën, në të përbëjmë popullin më dola fare, po ta bëjmë sistemi si duhet, a të shkojmë në Evropë, a dunë të hynë Evropë, ti bëjmë pra sistemi si që ka sapa. Po sistemet janë dorë të njerëzve, këtë du ta kuptojnë edhe ata dhe ta eqim të justifikim. 50 vjet u bën 30 vjet, edhe ça kanë edhe 50 vjet ngonë në verit. Aty ka deputetë që kanë 50 vjet në pushtet. Shumë e drejtë. Keni shumë të drejtë. Nuk ikin nga deputetë edhe kur i heqë mas 30 vjetësh. Si le sistemi. Nuk se i hoqën koftukun, se nuk i intereson shumë se çfarë bën për popullin, ose s'kan bënë gjë të madhe për popullin, vetëm se pasurohen për vete. Nuk i le sistemi. Janë miliardera për vete, nuk po din ku ti çojnë më. Qartë, nuk i le sistemi më zojnë tikin, kështu e kanë hallë të madhe edhe këto. Qartë. Mos të thonë më sistemi, ta bëjnë sistemi siç duhet. Okej. Okay. Falenderoj shumë faleminderit për telefonatën. Fakt është çesharake të themi, njerëzit që kanë bërë sistemin ankohen për sistemin. Dhe njerëzit që kanë qenë pjesë sistemit dhe vazhdojnë të jenë pjesë sistemit thonë e ka fajin sistemi. Është çesharake në fakt. Presim tjetër telefonat. Alo, mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëserat, përshëndetje. Faleminderit. Përshëndetje. Po. Merë vlerat e jashtëzakonshme ai citati i Fan Stilianolit për skrapalind. Halli madh me skrapalind ka rrezik të hash dhe dry. Dy ministra letërinë se na duan dhe patru. Doli tani Ilir Meta edhe të drejtoj Shqiprin, një copë fshatar, po Edi Rama është qytetar dem Babaten, orë bëra zerë. Dakor, mje. Mje, po, kjo s'do tjetë përcaktusa, a? Fshatare e qytetare, një barabartë jemi, apo jo? Jo, jo, të barabartë jemi, po, dy gjo. Mentaliteti fshatarit do shumë kohë që të vijë ati ku është Edi Rama. Okay. Edi Rama është pendimor. Është me pikpajme progresive, nësa e ju e fshatara vla, se gjo, fshatari e ka të lidhë atë ndërgjegjën e ti të prona private, të kotetë që pulave, të marrë një vezë dhe është i knajgjë me atë vezën e. Qartë. Okej.
D'akord, të falenderoj, absolutisht vlerësoj çdo mendim, vetëm se sigurisht për mos bërë këto kategorizimet, megjithatë ai e shpjegoi në aspektin pra e më tej se sa thjesht koncepti qytetar dhe fshatar, por gjithsesi jemi të barabartë në këtë drejtim. Presim edhe tjetër telefonata, alo mëngjes. E fundit është për sot. Alo mëngjes. Mëngjes. Përshëndetje zonjë, mirë se erdhët. Përshëndetje. Unë kisha një ankesë për punën e pensionit të borrit. Po? Edhe radhën e pas, unë u ankova për para një muaj e gjysmë të tashur pensionit, që ja ka dhe me regullë, edhe për kombesimin e tripave. Po? Kam 2 muaj e regulloj për një gërëm, ne te, aje e regullon tani prap nuk na jeli. Ne vemi atia, pa, i të nuk... atia, i këte, ne dhe zivë që ku të vemi ku të atia. Përsëri vazhdon gabimi për një shkroj. Përsëri nuk e kam regulloj të problem. Vajta të drejtori taj kam mira jo shefja taj. I kam bjedhë shumë mirë shefja taj. Kështë i kam bjedhë shefja i mblodhi 37 të shumë vite. Nuk i mblodhi 33 sa tu ati të shumë edhe shefja taj. Edhe tani, di unë. Shumë për colli, po mira te, po kur kompensimin e dritave, se mos mi japi kur neve na takon si gjithë tjerë. Qa, vetëm se kompensimi dritave ka atë problemin që nëse nuk kaloni një kohë caktuar harxhimi, nuk e përfitoni, kjo është vendosur sepse u konfirmua dhe na e konfirmuan edhe drejtuesit OSHE-s, është problem fakt për gjithë kjo. Okej, okay, mirë, e falenderoj shumë zonjën, sepse jemi në limite, jemi në sekondat e fundit dhe sigurisht sot është dita e fundit pra e fushatës zgjedhore. Çfarë kishim, kush mundi ta kap linjën, e tha edhe mendimet politike dhe adresimet, megjithatë më vjen mirë që ka gjithnjë më pak njerëz që thonë votojmë këtë se ky është më i mirë, ky është më i keq, thonë hajde të mundohemi t'i adresojmë sa më shumë problemet dhe politika të reflektojë pak më shumë. Ka më shumë kritika për politikën sesa lavde. Se jemi lodhur 45 vjet, kemi thurur lavde, edhe një 27 Tiranë demokraci, është koha që t'i thurim lavde vetes, të mendojmë për veten tonë. Faleminderit, ju përshëndes, uroj ditë mbar. Mirupafshim nesër.